kur në fundin e viteve 70, në zonën e lumit të Vlorës, në fshatin Mesaplik, u zbulua rastësisht ky mozaik, a i tërhoqi me njëherë vëmendjen e arkeologëve. I realizuar si pas tyre, në shekullin e 6, mozaiku mes shumë elementve të tjerë, në qendër paraqet portretin e një burri të panjohur, me flokë të gjatë. Veçti, edhe disa shkronja, për mes të cilave me sa duket, është kërkuar të përcillet një mesazh. Në këtë pikë të gjithë ranë dakord, por kështu nuk ndodhi më pas, kur ajo që ishte shkruar u kërkua të zbërthehej, për t'i marë kuptimin. Pas këtyre fjalve, një histori e tërë fshihet, por cila? Mozaiku ka ndezur gjithmonë diskutime mes arkeologëve, historianëve dhe studiuesve. Hipotezat janë të shumta dhe ato lidhen jo thjesht me porositësin, por edhe me domethënien e asaj që është shkruar në këtë mozaik. Por çfarë ka ai të veçantë? Cili është burri që paraqitet në të? Çfarë kanë dashur të ruajnë përmes asaj që kanë shkruar porositësit apo realizuesi i këtij mozaiku? Do të hym brenda një misteri të jashtëzakonshëm që ka tërhequr gjithmonë ekspertët e fushës. Është një mister që edhe sot nuk ka marrë ende zgjidhje. Malet duket sikur duan të rrëfejnë sekretet e tyre. Në këto zona të eksploruara gjithmonë shumë pak, ruhen histori e rrëfenja mitike, legjenda e monumente që ndërthuren mes tyre. Kemi nisur rrugtimin drejt fshatit Mesaplik, në zemër të lumit të Vlorës, rreth 40 km nga qyteti, vendi ku në vitin 1978 u zbulua mozaiku. Kjo zonë në kohë të lashta zotrohej nga fisi i lirë i amandëve, të cilët me sa duket janë realizuesit e mozaikut. Shumë mendime janë edhur që nga koha e zbulimit të ti. Arkeolog, historian, studiues, por edhe njerëz të apasionuar të fushës, janë të rrequr nga kjo enigmë që daton të paktën 1500 vjet më parë. A kemi patur këtu të ruajtur mbi shkrimin që lidhet me një perëndi, me një mbret, apo me një shprehje të vjetër në gjuhën shqipe? Shumë pikë pyetje janë ngritur, dhe të gjitha padyshim janë jo pak të rejse. Kjo sepse disa prej tyre do të përmbysnin historinë e deri tanishme të njohur e të pranuar shqiptare. Në gjirin e malit të Çipinit ndodhet Mesapliku, me shtëpitë e shpërndara, ku sot jetojnë rreth 300 banor. Pikërisht në njërën prej tyre, ku na drejtojnë 44 vjet më parë, u bë zbulimi i mozaikut. Pikërisht në këtë vend, që banorët e kanë njohur historikisht me emrin Bregu i Kishës, gjatë punimeve për ngritjen e kësaj shtëpie në vitin 1978, dolën në dritë rënojat e një bazilike paleokristiane. Por për te zbulimi të këtij objekti kulti, ishte diçka tjetër që tërhoqi vëmendjen e arkeologëve. Dyshemeja e bazilikës ishte zbukuruar me mozaik. Mozaik vërtet shumë të veçantë.
kisha sipas të dhënave të publikuara, kishte një gjatësi prej 13.8 metrash dhe një gjerësi rreth 11 metra. Në pjesën kryesore, arkeologët zbuluan edhe një vendpreje që me shumë gjasa i përkiste një ndër drejtuesve të lartë të saj. Rreth viteve 70-80 filloi grumbullimi i fshatrave. Edhe një fshatar, bile edhe njëri i afërt, ndodhi dhe në një zonë të largët dhe do të ndërtonte shtëpi këtu në fshat. Ju caktua një vend shtëpie, filloi punimet me themele, me ato. Kur duke vazhduar të punonte, doli mozaiku. Po si s'na tërhoqi vëmendjen edhe atëherë. Vinim e shikonim ato se ai tregon atë kulturën e lashtë të popullit tonë. Sa të aftë kanë qenë ata njerëz që kanë bërë ato vepra të atilla që sot vërtet ka përparuar shkenca e teknika, po punimet të tilla mua më duket si shumë e lodhshme që mund t'i bëjnë apo t'i realizojnë në atë mënyrë siç ishte mozaiku. Më pas u ndërtua shtëpia, po, normalisht. Ka duken disa tjegullat vjeta gjëra, kështu që tregojnë që aty është punuar vërtet, edhe ka që është bërë për atë kohë. Që prej kohës kur u bë zbulimi, nga një grup i kryesuar nga arkeologu Damian Komata, u artikulua hipoteza e parë për simbolikën dhe mesazhin që mozaiku ruante. Sipas kësaj hipoteze, shkronjat e renditura në katër rreshta formojnë fjalën Aparkeas, e cila sipas tyre do të thotë era e veriut. Tipike e këtij mozaiku është ajo që paraqitja e një portreti mashkulli në profil me një kësull gjysmë rrethore në kokë, secili edhe me majë që zjatet me majë dhe me një kordelë të që varet, që është zonë ngjyrë të kuqe që varet pas. Duke u nisur se bazilika ndodhej në rreth malit Çipinit, përballë fushës mes Aplikut dhe Projtë të Smokthinës, që janë pjesë lumit të Vlorës, që ka formën e të një trekëndshi me bazë lumin Vjosa, ku derdhet në fshatin Armen, për gjatë Labris, dhe duke qenë se ishte ekspozuar nga ana e Veriut, mendoj se mund të ketë qenë një kult lokal i erës Veriut. E gjithë analiza lidhet pikërisht me idenë se ky mozaik përfaqësonte besimin e vjetër popullor se e mira dhe e keqja vijnë nga një forcë natyrore e veshur me atributet e njerëzit. Pikërisht në këtë këndvështrim, edhe mesazhi era e veriut u quajt plotësisht i justifikuar dhe i lidhur me kuptimin e përgjithshëm që kishte kërkuar t'i jepej mozaikut. Por kjo analizë nuk i bindi shumë ekspertë, të cilët në vazhdim hodhën mendime të tjera, madje shumë të ndryshme. Kjo ishte hipoteza e parë, por jo e vetmja. Nga ky moment e mëtej, shumë të tilla do të dalin në sipërfaqe. Por le të shohim ato më kryesoret, disa prej të cilave vërtet të jashtëzakonshme. Çfarë fshihet vërtet pas këtij mozaiku? Provat arkeologjike ose objektet arkeologjike vërtetohen nga mbishkrimet, nga dokumentacioni historik,
dhe nga të dhënat anësore. Këtu kemi një mbishkrim a parkes, por të gjithë studiosit këtu kanë ngecur, është një mbishkrim që nuk deshifrohet. Dhe kemi 7 hipoteza, të cilat janë më interesante njëra nga tjetra. Porositësi i këtij mozaiku ka dashur të shpreh diçka me realizimin e portretit, ndoshta si thash, ndoshta ai që ka porositur apo dikush i rangut fetar i lartë e kështu me radhë, një person i rëndësishëm ndoshta ose financuesi që ka financuar realizimin e ndërtimin e bazilikës edhe vetë mozaikut. Studiuesja Dhorka Dhamo, që në atë kohë, artikuloi një tjetër mendim. Si pasaj, kordelet e kuqe që varen pas kësulës së personazhit të sjellin ndërmend hyjnit pagane, një ndërthurje mes perëndeshës së fitores, Nikes, perandorëve në monedhat romake dhe ëngjëjve të pikturave mesjetare. Në portretin e tipit Thermes grek, gërshetohen tipare individuale, karakteristik për gjininë e portretit romak. Por pamja e tij burrërore dhe e ngrysur përkon me portretin skulptoror ilir. Ai ndryz një forcë të brendshme prej kreshniku dhe të ngjall një ndjenjë madhështie monumentale. Mbishkrimi shoqëruesi përbër nga fjala e vetme aparkeas mbetet për t'u dëshifruar. Ka mundësi të afrohet me era e veriut, por nuk përjashtohet që të jetë fjala edhe për parket, perëndeshat antike të fatit. Këto ishin dy hipotezat e para, ato më të vjetrat, por jo të vetmet. Çfarë simbolizonte në të vërtetë ky mozaik dhe cili është kuptimi i sakt i asaj që është shkruar? Arkeologu Neritan Seka mendon se burri që paraqitet në mozaik është financuesi i objektit të kultit dhe mbishkrimi lidhet me emrin e tij. Në fakt kjo hipotezë ka qarkulluar dëndur, ashtu si një tjetër e till, që e cilëson personazhin edhe si një prijes lokal, por shumë të fuqishëm. Madje, shpesh edhe vendpreja e zbuluar në brendësitë e objektit të kultit është lidhur pikërisht me të. Teoria 5 pastaj është e studiusit Mojkom Zekjo, i cili e lidh me kultin e Abraxasit, që ishte një nga perëndit kryesore të një sekti apo të një kulti që ishte lindin e Egjiptin e vjetër të bazilitëve dhe që e konkuroi në fillimet e tij krishterimin. Ky kult pak i njohur në Shqipëri ka lindur fillimisht në Persi për të marrë më pas në Aleksandri të Egjiptit në shekullin e 2 pas Krishtit kulmin e organizimit. Në krye ishte Bazilidi, një mësues fetar, i cili guxoi të kundërvihej ungjive kanonik me ungjillin e tij, prej të cilit ne sot nuk dim thuajse asgjë. E gjithë kjo strukturë e kohës ka mbetur gjithmonë shumë enigmatike, edhe për ekspertët më të njohur që janë marrë me studimin e saj. Kulti Abraxasit, i cili sipas arkeologut dhe studiuesit të ndjerë, Mojkom Zekjo, shfaqet në këtë mozaik, ishte një ndër më të fuqishmit, madje kryesori për bazilidët. Mjaft klerik, përgjatë historisë, e kanë cilësuar këtë kult si heretik, duke e njësuar shpeshherë me atë të Satanit. Sigurisht është jo pak e çuditshme të mendosh që një kult i tillë të jetë shfaqur edhe këtu, në këtë zonë. Megjithatë, profesori Mojkom Zekjo e renditi hipotezën e tij mes shumë të tjerave për këtë mozaik. Thelbësor është fakti se gjithë zona është e rrethuar me vende të vjetra, pra kisha dhe mozaiku nuk kanë qenë të izoluar dhe nuk duhen trajtuar si të tillë. Padyshim,
në kohën kur janë ngritur, kur janë realizuar, ato kërkonin të transmetonin një mesazh. Një mesazh që për fat keq ende edhe sot nuk kemi mundur ta kuptojmë saktësisht. Por cilat janë hipotezat e tjera? Këtu ka është kalaj e Cerjes, është kalaj e Boderit, dhe janë shpellat e Boderit, kanë lërë shumë, dhe po të shkelqe që shikosh me syrin tënd, është kanë lërë historik. A ty shikon se qëfar është bërë, qëfar është, se kanë vënde shumë të vështira, në vënde si kanë vajtur, si kanë ndërtuar ato kala, se janë bërë. Të drejten, unë nuk kam parë, sepse unë kam dhe shpinë këtu afër kësaj këtu, dhe nuk nga arë njëri të thërë, të shikojë njëri për këta. Ideja e gjithë zonës tonë ishte se këtu ka qenë, fshati ka qenë shumë i lashtë dhe do themi se këtu ka ende gjëra pas buluar dhe sot. Kryesisht kishat apo bazilikat në këtë periudhë janë qendra e rajoneve apo e komunitetit. Kështu që logjikisht edhe në hapësirën përreth duhet ekzistojë rënoja të tjera të ndryshme që mund të jenë ndërtime qoftë kulti, qoftë civile e kështu me radhë. Të gjitha të dhënat të çojnë në faktin se kjo bazilik, ku u zbulua edhe mozaiku, ka qenë e lidhur me kështjellën e Cerjes dhe ndoshta e ndërvarur nga peshkopata më e afërt që ndodhej në qytetin e Amantias. Mendohet se kontakte, siç kanë artikuluar edhe arkeologët, të ketë patur edhe me qytetet e Butrintit, apo Onhezmit, Sarandës së vjetër, e kështu me radhë. I realizuar me kujdes, mozaiku përveç mbishkrimeve dhe portretit të burrit, ka të paraqitur edhe motive të tjera. Dallohen fruta, peshq, e elementë të ndryshëm të qarkuar nga një gërshet me disa ngjyra. Të gjitha padyshim kanë patur një kuptim dhe këtu pikërisht gjërat ngatrohen. Nëse për pjesën e peshqve apo frutave që në mozaik duken si dardha, simbolika është e qartë sepse gjendet në shumë realizime me karakter fetar, portreti dhe mbishkrimi mbeten thjeshtësisht të interpretueshme. Kjo është arsyeja që ka vendosur ekspertët në një dilemë të madhe. Të gjitha këto hipoteza janë vërtet shumë interesante. Megjithatë, ato nuk përfundojnë këtu. Studiuesi Niko Stilo ka një mendim krejtësisht tjetër. Sipas tij, mesazhi lidhet me gjuhën shqipe, me një shprehje të vjetër e cila përdoret në këto anë dhe shumë më tej. Studiuesi Niko Stilo ka lindur në një fshat jo larg Prevezës, sot në Greqi,
dhe është çam i besimit ortodoks. Që prej viteve 70, ai është vendosur nga Greqia për të jetuar në Gjermani, ku ju kushtua studimeve të shumta mbi arbanitasit, por edhe gjuhës së vjetër shqipe. Vesh të tjerash, ai është ndalur edhe tek mozaiku i Mesaplikut, duke artikuluar edhe një tezë të tijën. Për shkak të disa problemeve shëndetësore, Niko Stilo e ka të pamundur të shfaqet në kamera, por ka pranuar të jap intervistën e tij përmes telefonit nga Gjermania ku jeton. Unë beson që ai mozaiku i Mesaplikut atje ishte, ajo kisha ishte në monastir, kishe monastirit. Edhe bine ai mozaiku ishte shkruar tekstin e gjua shqip të shkirishtis, ha-a, pak, ke, haq. Edhe ajo në dhe qamëri e thomi edhe për njerës, po do haq pak, do keq të haq. Edhe atë thot. Tani unë nuk do bëj një kritika, profesor, ajo propaganda që ka bënë për kundra i gjuhës shqipe e kanë besor edhe ato se kanë bënë shqipëtarët, e kanë bënë të tjerë jashtë nga Shqipëria, e kanë besor edhe shqipëtarët. Edhe sot në Shqipëri ata që thonë që janë shkencor, ata kanë shkollën të mbëdha, thonë këthot Athina edhe këthot Romi, këthot universitete ature, i madhe edhe këta, edhe i thonë pa një kritikë, i thonë për të sikur ata janë të sakta. Duke u bazuar në analizat të theluara, studiuesi Niko Stilo mendon se shkronjat greke, por edhe shkronjat të tjera, janë përdorur për të shkruar këtë shprehje në gjuhën shqipe, mbi mozaik. Sipas tij, të gjitha hipotezat e mëparshme janë të gabuara dhe është e çuditshme se si ekspertët në Shqipëri nuk e identifikojnë me seriozitetin e kërkuar mendimin e tij. Ha pak, do të kesh të hash. Ky do të ishte, sipas Niko Stilos, mesazhi në shqipen e sotme. Kjo zotëria mund të jetë një figurë pa njohur, a mund të jetë edhe një kalogjerë, të jetë, si e thona, i krijetari i monastirit. Pse kjo thot, ha pak, të kemi të keqë të haqë. Pse atë kohë, edhe ajo ishtë teoria që kishin si në monastirit edhe kalogjerët. Kur janë një gjetu të gjera, prep të bimë të bështudime edhe të gjigjenjë, po kushtë të i binja të punimet. Ato duhen para, edhe këta që kemi në pësjeton njerës arheologës, nuk di, po gjenjë një tekst që ka gërma grek, pa një tjetër thonë që ishte tekst në gjua grek. Prania e këtyre mozaikëve cilësor tregon se pse aty është kemi financime shumë të mëdha për të ngritur një kish ku elementet arkitektonik, struktura ndërtimore dhe mozaikët dhe stilistika e tyre tregon që është një financim kolosal që nuk mund ta ndërmerrte ndoshta komuniteti lokal ose autoritetet kishtare dhe mund të ketë ardhur nga qendra. Shikom, mozaiku është diçka, domethënë është një art që kushton. Edhe në periudhën që flasim, në antikitet i vonë më radh, jo të gjithë mendojnë mund ta përballonin të kishin në ambientet e tyre, në bazilika apo diku tjetër një mozaik.
Mozaiku me Sapliku do është një nga më të bukurit në që ka vendi ynë. Bazilika e Mesaplikut është ndër të tre anjatat, të tre anjatat janë të zbukuruara me dyshene me mozaik. Dhe është një nga mozaikët më mirë të realizuar dhe që është ruajtur goxha mirë dhe teknika është tipike e romake vonë, arkitekti vonë. Duke menduar se ky investim mund të jetë realizuar nga qendra, duke paraqitur një figurë të rëndësishme për kohën, është ngritur edhe një hipotezë re. Nëse sipas arkeologëve, objekti i kultit daton në shekullin e 6, atëherë duhet kujtuar se kjo është periudha e perandorisë bizantine. Madje kur në krye qëndronte një perandor i lirë, Justiniani i parë. Teza apo teoria ime është se kemi të bëjmë një figurë të rëndësishme të shekullit 6. Unë kam bërë lidhje, lidhje me Justinianin, figurën e Justinianit. Si pas mendimit tim, duke marë parasysh këtu edhe ngjarjet e kohës, pra çfarë ndodh në shekullin 6. Por çfarë ndodh në shekullin 6? Justiniani i parë do të hip në fronin e perandorisë bizantine në vitin 527 dhe do t'a drejtoj deri në vitin 565. Në vitet e fundit të drejtimit të tij, ai u përball me probleme të shumta, mes të cilave dukja në portat e perandorisë, të dyndjeve barbare dhe atyre slave. Për këtë arsye, Justiniani i parë u detyrua të investonte shuma të konsiderueshme për të përforcuar kështjella të vjetra apo për të ngritur të reja, të cilat duhet të shërbenin për të ndalur ushtrit kundështare. Investimet ushtrin kudo, aqësa në një numër të pallogaritshëm kështjellash, por edhe ndërtimesh të tjera, arkeologët dallojnë lehtësisht gjurmët e periudhës së tij. Pra, duke lidhur fjalën aparkeas apo aparkos, doja të thosha se i vetmi shundues apo dominues në atë kohë, jo vetëm në aspektin në politik, po edhe kishtar, ishte Justiniani. Pra kemi ndërtimet Justinianit në këto periudhë, kemi prova se Justiniani ka ndërtuar dhe ka qenë porositës këtitor kishash, dhe mund të jetë dhe kjo një ide që mund të vërtetohet se pikërisht ka financuar ndërtimin e kësaj bazilike dhe ka portretizuar vetveten. Në tjetër aspekt interesant të kjo figurë është janë edhe ngjashmërisë. Ngjashmëria që ka kjo figurë, për shkak nëse do ta krahasonim me figurën e Justinianit në Ravenna, mozaikët e San Vitale, domethënë në Ravenna. Në bazilikën e San Vitales, në qytetin italian të Ravenës, ndodhen këto mozaik, të cilët paraqesin perandorin Justinian dhe bashkëshorten e tij, Teodorën, së bashku me figura të tjera të kohës. Sipas ekspertëve, ato janë realizuar në formë të tillë për të treguar jo thjesht madhështinë, pushtetin dhe fuqinë e tyre, por edhe lidhjen me besimin. Gjashmëria me portretin e zbuluar në mozaikun e Mesaplikut nuk mund të hidhet poshtë. Por, a kemi të bëjmë vërtet me të? Po të shofim, kemi të si, në më thënë, hunda, mënyra ekspresive, në trajtat janë shumë të ngjashme. Në që se do i vinim për brit. Një gjë interesante është edhe kapelja e këtij burri misterios, që për mendimin tim kemi të bëjmë një kapelë ekumenike. Sikurse edhe dy shiritat apo kordelet. Dhe një diçka të tillë e ndeshim në monedhat, ose monedhat perandorake, ku sillet perandorët kanë këtë kapelë tipit ekumenik me shirita. Ka manuar dhe anoj më tepër se mund të jetë një portret i Justinianit, jo vetëm paraqitja e tij fizionomike, jo vetëm qëndrimi, siç e thot studiusi Ador Kadamo,
autoritar, me i forcë të brëndshme, me i personalitet që i kishin perandorët, por dhe kësula e ti me majuc dhe shiritat e kuqë që varen pasaj janë tipike për perandorët romak dhe bizantin. Si për herë, do më thënë, në objektet të cilat nuk kemi shumë material, gjallim për herë në këshëri dhe është një mënyrë për të kërkuar sa më tepër material. Le të përmbledhim edhe njëherë të gjitha tezat. Sipas së parës, këtu kemi një rafigurim të shprehur edhe me fjalë të erës së veriut. Teza dytë e lidh portretin e burrit me atë të një hynie shumë të rëndësishme për kohën. Sipas mendimit të tretë, burri që shfaqet në mozaik është financuesi i objektit të kultit dhe ka vendosur në krah emrin e tij. Kemi qëndrimin e katërt, që parashes se ky mozaik i përkiste një prijesi të fuqishëm lokal. Ajo e pestë e lidh personazhin me kultin e Abraxasit, që ka lindur në Egjiptin e largët. Teza e gjashtë është ajo e studiuesit Nikos Tilo, që e cilëson mesazhin si një tekst në gjuhën shqipe. Ndërsa qëndrimi fundit analizon se portreti i burrit i përket perandorit bizantin Justiniani i parë. Ndërtusit, porositësi, financusit, grupi i realizimit të mozaikut, nuk ishte si qëllim që të linte një enigmë. Ata kanë paraqitur një person të drejtë për drejtë që lidhet me ndërtimin e kësaj kishe, ose me një nga personalitetet, po themi, shtetar apo historik të periudhës. Dhe nuk kishin qëllimin që të ngatronin historianët. Në fakt historianët, arkeologët dhe studiuesit janë ngatruar jo pak, aq sa ka edhe një mendim tjetër, se një nga shkronjat e mozaikut nuk mund të kuptohet plotësisht për shkak të dëmtimeve të kohës, çka ka sjell edhe keq interpretime të ndryshme në leximin dhe analizimin e tyre. Pra gjithçka mbetet e errët, në mesaplik që nga jo kohë, kërkimet nuk kanë vijuar dhe askush nuk mund të thotë nëse diçka tjetër ruhet në rrethinat ku u zbulua mozaiku. Ka shumë legjenda, mite dhe histori që e shoqërojnë të vend, por ato vazhdojnë të jenë të heshtura. Kush është ky burr me qëndrim të rrept, me këtë kësul e kordele që i varen pas? Çfarë kanë dashur të thonë realizuesit me mesazhin që shfaqet para portretit të tij? Ky mozaik mbart një enigmë të madhe, e cila megjithatë asnjëherë nuk është trajtuar seriozisht. Në këtë pikë, studiuesi Nikos Tilo ka të drejtë. A duhet të vazhdojmë të presim që gjërat të na i bëjnë të tjerët? Është e nevojshme që çdo hipotezë të merret parasysh, të vazhdoj të studiohet dhe asnjë prej tyre të mos hidhet poshtë pa u faktuar plotësisht. Ky mozaik duhet zbërthyer deri në fund për të kuptuar plotësisht se çfarë qëndron pas tij. Dhe jo vetëm kaq. Njëkohësisht, në të gjithë lumin e Vlorës duhet të vazhdojnë kërkimet, sepse ne kemi shumë të dhëna, por dim vërtet vetëm fare pak. Për Gjumë Shqiptare, nga lumi Vlorës, Marin Mema.